Presidenti i Republikës Ilir Meta i ka kërkuar zyrtarisht qeverisë të marrë masa në lidhje me rrezikun nga tërmetet. Kreu i shtetit ka vënë theksin tek nevoja për kompletimin e një harte të re fizike të riskut për Shqipërinë, në të cilën do të përfshihen dhe saktësohen zonat me rrezik sismik. Një tjetër kërkesë e Ilir Metës është që në të gjithë territorin e vendit të vendoset me detyrim zbatimi i sistemit të eurokodeve në ndërtimet civile dhe objektet e banimit. Gjithashtu, Presidenti i Republikës i ka kërkuar qeverisë që me rishikimin e buxhetit për vitin e ardhshëm të planifikojë edhe mbështetje financiare për institucionet përkatëse të kërkimit shkencor.